e Martinit. Ne kemi humbur një shok që kemi pasur për 9 vite në klasë. Kur e mendoj se kemi humbur diçka kaq që na ka lënduar kaq thellë në zemër, ato ditë shkolle që shkonim dhe qanim tek njëri tjetri për një humbje të një shoku kaq të mirë që e kemi pasur dhe kemi parë si është rritur që në moshën 10 vjeçare e më poshtë deri tani që e humbëm. Kur e mendoj se si vinim shkollë, të jemi të lumë, në vend që të jemi të lumtur, të jemi të sigur, të takojmë shoqërinë, por jemi të friksuar për sigurisë që ne nuk gjejmë në shkollë, për ato frikë që kemi kur dalim jashtë oborrit të shkollës, se kush mund na vi, kush mund na kërcënoj, kush mund na kaloj. Ne shikonim në shkollë njerëz që vinin me thika dhe shisnin mend për të treguar jemi të fortët. Ku është kjo siguri nga shkolla? Ku është nga oficerja, drejtoresha? Unë kam një motër të vogël në atë shkollë. Frika që unë kam atje për atë motër dhe për veten time është e thellë. Kemi humbur një shok të zemrës, një nuk e shpjegoj dot çfarë humbje ndjejm si klas, një mërzi dhe ata që donin që ne të bënim mësim në mënyrë që ta harronim, ta kalonim këtë gjë. Ishte një gjë e turpshme për klasën. Nuk di çfarë them, çfarë turpi që kanë ata që drejtojnë atë shkollë, çfarë thellësie lëndim që kishim ne në zemër dhe këta duan që të na bëjnë ne mësim. Nuk di qa të them, thjesht më vjen shumë keq dhe jemi shumë të lënduar të tërë për këtë humbje të një shoku ton 9 vjetë, 14 vjeçarë. Bërreqe, bërreqe, bërreqe! A e dini se qëfar ka qenë kjo ministra, pa e se tishtë